Në Vlorë bëhet plazhe edhe në fund të muajit tetor. Temperaturat e larta kanë bërë që qytetarët e Vlorës, pushues të mbritur nga qytetet të ndryshme dhe turistë uaj, t'i drejtojnë Bregdetit. Për pushuesit vendas, kjo periudhë është më idealja për të pushuar, pasi temperaturat janë të dura edhe për t'ular. Kjo është koha më e bukur për mua, e thonë se nuk ka dhe shumë diell që mund të rrezikoj lëkurën, po është shumë drejti, shumë i pastër, shumë i qetë, shumë mirë. Më shkoa me mi që mund të bësh plajë, po. Këtu ka vetëm 4-5 voje, këtu andi s'ka janë. Qytetarët e Vlonjat nuk e frekuentojnë plajën në këtë kohë. Si e shikon, ka turist, ka të uaj, më the 4-5? Turist ka pak tani në kohë që bëjmë plajë, po në mazdite janë më tepër. Tani në mëngjes më pak. Po pse nuk e frekuentojnë plajën, shumica e Vlonjat, ndoshta edhe mosha ju? Po sepse është dhe një çështje kulture. Ai që ka bërë plazhin që i vogël me një fjalë e ka dashur, e bën dhe tani në moshën tonë me fjalë. Kur e ke nisë plazhin këtë vit? Unë e kam nisë në 5 priv. 5 priv, apo dhe... ma se kem baruar? Jo, akoma. Besoj nga 15 nëntori, po. Po nëse nëntori. Moti mirë vazhdon? Po, ajde, na 15 nëntori mba në motin, prishet pasaj, bën dhe fto. Më është pa rezikuar shëndetin. Të marrësh rrezë, të marrësh jod, pa rezikuar shëndetin. Po, natyrisht edhe për peshkim, edhe për peshkim. Po të rishë në detit, e kuptondi, edhe të lashë në të kohë me një fjallë, edhe pak, është që këftot faktikisht deti, po. Ajo du bënë mirë për të kalitur trupin, e kuptondi, për të kryuar një farë imuniteti për në dimër, për shumë, unë gripi nuk e një fare, gjatë dimërit. Po, së është qështje sugjerimi këtu, është qështje pasioni, qështje kulturë, qështje zakoni, mua më është bërë zakon kjo punë. Jo vetëm plazh, por të shumë të janë dhe shqiptarë të Kosovës, të cilët e kanë zgjedhur Vlorën për të investuar duke bler apartamentet e tyre dhe duke pushuar në qytet, jo vetëm për gjatë sezonit veror, por edhe në vjesht. Ata tregojnë se janë të rrequr nga qyteti pavarësis, fillimisht nga lidhja shpirtërore që kanë me Vlorën dhe më pas kanë vendosur të jetojnë këtu. Vlerësojnë bukurinë e qytetit, por kanë kritika për pastërtinë dhe kanalet e ujrave të zeza që derdhen ende në det. Atë koha, shumë mirë është. Da vini që pushonin? Prej Kosove. Prej Kosove, tetori, këto temperaturat larta, për të, a janë të zakonshme? Janë, si janë, ka njerë gjithqysh, puna me otit në rranë. Qëfar të tërejsh më shumë në Vlorë? Qëfar të pëlqen? Pëlqen, mas pari, gjinja, popli, shumë janë të mirë. Po diçka që të pëlqen që ke kritik? Jo mirë, pas sëtria. Përgjësi krejt mirë është. Pse ke zjetë të torin për pushuar? Në bani ojnë a këtu. Keni bërë shpi? Po, kena bërë banis. Pse zjodhët Vlorën për t'investuar? A, Vlora me mirë është. Se flamurin këtu, të shpos, dita e pavarësist. Një mesaj për gjithë shqiptarët e Kosovë, qëfar dhe o thoja? Gjithat mirat. Gjithat mirat për të krejt poplin. Kosovës. Êshtë hera e para, për gjithë e vitet e tjera? Jo, rrim këtu. Jetoni këtu? Po. Kemi bler apartament? Kemi bler apartament, jemi vendosë krejt verën rrim këtu. Pse në Vlorë? Pse të investosh në Vlorë? Njerë për njerë është qyteti maj mirë për neve. Ka pamje, ka është krejt vitin, mund është me dalë me levizë, ki ku me dalë më shetit, të gjitha kushtet të ujë. Kure ke filluar plajë? E këm filluar prej maj, ja, prej maj të jam këtu. Vazhdojnë ende dhe ndetor? E ndetetor, nëse edhe në ndorë, rrim edhe në ndorin. Si të duket kjo ditë sot me këto temperatura? Mrekullueshme. Për këtë kohë e mrekullueshme. Janë të zakonshme këto temperatura? Ja, janë të mund që në konvenojnë, nuk kemi nevoj me himu mbrojt për i djelit. Ta shërimin djel. Qëfar duhet të ketë në lorë për përmisuar së pasur? Pasërtia, katastrofë. Pasërtia, edhe në plazh, edhe jashtë plazhit. E është e keqe për turista kur vinë, a i vjen një herë, herën tjetër ikë, edhe shërbimi shumë i dopt në për restorane, në për tepër i dopt. Duhet me prit një kafe 5-10 minuta, t'ik dëshira për kafe dheri ta bjen kafen. A, libri, unë librin e kam mikun më të mirë të jetës time. Kam pasunit mirë. Kam një bibliotekë familjare mbi 3.000 libra. Kështu që jam merakli i librit. Thjesht, koha e humbur për diçka tjetër mduket e kotë. Vlora është fantastike, si qytet për mendoj. Edhe klimën, si donë zotë, si vjetë e kemi mirë.
Por ne kemi këtu hyrjen tonë, ne rrim që nga Behari deri sa tjetë kohë e mirë. Ka pëlqyë si qytet nga të gjithë tjerët. Ka shqiptarët Kosovës që kanë bërë investime të tjerë? Po, kemi, mendoj unë që jemi mbi 30, vetëm nga Prishtina, mbi 30 familje. Ju ka shtyrë kjo ndjenja e nacionalizmit zidhi Vlora? Po, ajo në fillim ka qenë, ajo ka qenë moto e jetës tonë. Shqipëria ka qenë simbol i ekzistencës tonë. E tash që ke zjedhë, a ke bërë mirë apo je zhgënjur? Jo, mirë kam ba, ja, nuk jam zhgënjur fare. Shumë mirë bërë, e dirama që e bëri, këta që e bëri, këtë punë të madhe, i ka ngellë një ujrat e zezat që aty pa përfundu. E vetëmi vend që, ajo është e vetëmi e keqe, nga të gjithë këj investim që bëri, është gjuna që ajo ka ngellë. Edhe inshallah e ndigjon këtë emision, ose kryetari bashkisë, që të zgjidhet edhe ai problem. Të huajt tregojnë se zgjodhën Shqipërinë dhe Vlorën, këtë herë për shkak të sugjerimeve të miqve, por edhe nga ajo se çfarë kanë dëgjuar në internet dhe televizion për bukuritë e turizmit në këtë vend. Tashmë që e kanë vizituar, thonë se kanë bërë zgjedhjen e duhur, duke pohuar madje se do të rikthehen. Po, where are you come from? Germany. Unë vim nga Gjermania, jam për herën e parë këtu në Vlorë. E kam zgjedhur Vlorën këtë radhë pas së sugjerimeve që kam dëgjuar nga miqt, por edhe nga ajo se çfarë kam lexuar në internet apo dëgjuar edhe në televizione. Jugun e Shqipërisë po e krahasoj si një Kroaci të re. Ndaj edhe në Alindi, kur e shjeta vizitoj. Është hera e parë dhe në Shqipëri gjithashtu, teksa vim këtu me familjen për të pushuar. Ne kemi këtu disa ditë që po qëndrojmë në Vlorë. Do të qëndrojmë sot dhe nesër e do të kthehemi në Tiranë pasi kemi fluturimin. Këtu na pëlqen më tepër deti, klima, njerëzit janë të mirë, por nuk janë shumë të qeshur. Kemi edhe një ushqim fantastik gjithashtu. Me siguri do të rikthehemi sërish këtu, duam në të ardhmen të vizitojmë të tjera vende në jug të Shqipërisë. Tirana and we're flying back on Monday. Përgjatë tetorit në Vlorë, numri turistëve ka qenë i konsiderueshëm, kanë bizotruar më tepër shqiptarët e Kosovës, por palën pas as turistë huaj, si italian, francez, gjerman, por edhe nga ata nga Europa lindore.